progresit të rësorë të bëndëve. Atyre që kanë atë inercinë e atë javazit të popullis ka bukë të shnaduen aeroportet, unë duhet ja u përsërisë edhe këtu, pasi her pasere ja u them edhe kur komunikoj në rrjetet sociale, çështja e bukës është çështje që shqiptarët nuk e kanë pasur asnjëherë problem qysh nga koha e Skënderbeut, nëse nisemi ke thjesht nga buka si bukë. Por, aeroportet janë fabrika buke në Tonjzë, sepse aeroportet rrisin të ardhurat e vëndit, sepse aeroportet sjellin konsumator në vënd, dhe sa më shumë njerës vinë në një vënd në përmjet aeroporteve, aq më shumë vëndi ka mundësi të rrisë shërbimet, dhe sa më shumë vëndi rrisë shërbimet, aq më shumë vëndi ka mundësi të rrisë prodhimet, sepse krijohet një zinxhir i tërë ekonomik, një zinxhir i tërë vlere, që i mbetet vëndit. Turistët që vinë janë konsumatorë, dhe me aeroportet ne rrisim cilësinë, si thash në fillim, të turistëve në aspektin e sasisë parave që ata shpenzojnë në vend. Të gjithë turistët janë mirë se ardhur, por tjetër turisti që vjen dhe konsumon pak, tjetër turisti vjen dhe konsumon shumë. Dhe nga konsumi shumë i turistit, përfiton sipërmarrja në vend, përfiton tregtia në vend, përfiton prodhimi në vend.